Shqipëria përbën një eksperiencë të veçantë në shërbimin tim diplomatik. Është shprehur kështu ambasadori amerikan Mariza Lino në prag të përfundimit të misionit të saj në Shqipëri. Lino ka nisur tashmë takimet e lamtëmirës me personalitetet shqiptare. Pas takimit të dieshëm me liderin demokrat Berisha, ajo ka biseduar sot me ministrin e jashtëm Pascal Milo. Shqipëria, tha Lino, tani është pjesë e jetësime, për kushtimin ndaj së cilës do të vazhdoj edhe në të ardhmen. Ndërkohë, ministri Milo u shpreh se gjatë kësaj periudhe është rritur intensiteti i marrëdhënieve me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. Milo e Lino kanë folur gjatë për gjendjen në rajon, për ballimin e kësaj situate, si dhe për rrugëzgjidhjet e saj.